Po si mund t'i shmangem unë një përgjigje, pavarësisht se nuk ka shqiptar mbi këtë tokë që nuk e kupton që me këtë akt vetvrasës, sepse autoriteti dosje para se të jetë një autoritet ligjor, është një autoritet moral. Sepse ty të shbesu një detyrë që ti të tretosh me kujdes, me vëmendje, me përgjegjësi të kaluarën e dhimbshme të popullit shqiptar. Dhe persona që janë prekur apo që janë implikuar në mënyrë të vullneshme dhe të cilët kërkojnë të shpëtojnë filtrit dhe të vazhdojnë të kontribuojnë jetën publike duke përbërë një rrezik për shoqërinë, apo jo, për të drejtat e njerëzit e kështu me radhë, se ky është qëllimi. Dhe ekosisht edhe të ngushëllosh viktimat të prekurit e asaj periudhe të cilët kishin ato pasoja nga sigurimi i shtetit në radhë parë dhe nga bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Kjo është vetëm për të ardhur keq për autoritetin tashmë të manipulimit dhe kriminalizimit dosjeve. Sepse ata e din më mirë se kushdo se çfarë ka, çfarë s'ka, se sa e vërtet dhe se sa e manipuluar është në ato dosje që thonë ata. Me një email anonim elektronik që jam i sigurt kur të bëhet publik do gajaseni të gjithë, nga që nga zbuluar, se nga që nga një IM i cili normalisht si pas lërave dhe aludimive të qëllimshme nga shkresa e autoritetit dhe tashme nga parlamenti dhe nga gjithë mediat e inceneratorve që lëshojnë bomba që nga dje e këshu me radhë, për e dini ju për qërë bomba që kam fjallën, se dërrujmë dhe pak etikën, pra u zbulua që mas 30 sa vjetësh i mëja që nga kë njeri i cili që në mars 92-shit është bërë deputet dhe ju është nënshtruar të gjithë filtrave dhe gjithë komisionet gjithakove që nga i zotit Berisha që nuk e kaloi gjysma e asaj partisë ku isha unë atëhere dhe që tani është këthyër një parti patronazhistës dhe vërtet të sigurimësash apo fuksash, e derin pas kohën e Fatos Nanos e në gjitha kohët përfshirë edhe kohën e këti autoritetit të tanishmë.